Rithemelohet këshilli rinor lokal i Gostivarit, vendimi ka kaluar edhe në këshillin komunal. Këshilltari i Aliancës për Shqiptarët, Mizaqete Jashari, bëri të ditur se anëtarët e këshillit rinor do të jenë të rinë nga të gjitha shkollat e mesme, partitë politike dhe ata nga shoqatat rinore. Të emëruar për rinin në komunën e Gostivarit, anëtarët të kuvendit lokal të rinis në komunën e Gostivarit emërohen. Pika numër 1. Ardi Shabani, shkolla e mesme komunale. Pika numër 2. Endrit Mamuti, shkolla e mesme ekonomike komunale. Pika numër 3. Ilza Adili, shkolla e mesme teknike komunale. Pika numër 4. Okan Bajrami, organizata rinore. Pika numër 5. Viktoria Filipovska, rinia social-demokrate Macedonis. Pika numër 6. Sefedin Jonuzi, forumi rinor i bashkimit demokratik për integrim. Pika numër 7, Adriana Lurzime Sulejmani, forumi rinor të Aliancës për Shqiptarët. Te pika numër 8 kemi një ndryshim. Dhe me thonë në vend që të Dardan Osmani dhe të emërohet Nazif Selimi, organizata rinore. Gabim teknik. Pika numër 9, Erxhan Rushani, forca demokratike e Romëve. Pika numër 10, Marian Gjinovski, delegati propozuar nga Unioni i Forcave të Reja, VMRO DPRNE. Leutrim Bilali, pika numër 11, organizata rinore. Azra Nuredini nga komuna e Gostivarit tha se pushteti lokal ka krijuar 3 qendra rinore të cilat kanë qenë dhe do të jenë në dispozicionet e të këshillit rinor. Komuna e Gostivarit, do të thënë, aktualisht ka 3 qendra rinore. Edhe atë, Aikenin, Demokrasi Labin, ose ndryshe njohur si YCC-a dhe Co-work-u. Këto qendra funksionojnë në partneritet me dhe në mbështetje të komunës e Gostivarit. Qëllimi kryesor i këtyre qendrave është aftësimi dhe zhvillimi i të rinjve për të pasur karrierë të suksesshme, si dhe të rrisin aktivizmin e të rinjve që kanë vullnet dhe ide të ndryshme në lëmi të ndryshme me trajnime dhe kurse të ndryshme. Lek Dalipi, këshilltari i BDI-s, tha se 3 qendrat rinore në Gostivar janë kapitali huaj, gjë e cila dhe i mban gjallë dhe funksionale ato. Sa u takon antarëve të propozuar, Dalipi u tha atyre të japin kontribut të veçantë për shoqërinë Gostivar ASE. Kisha dashur të merr një pjesë aktive, vepra dhe jo vetëm fjalë bukura. Jeni në kohën e mundësive më të mira digitale të mundshme. Unë shpresoj ta shfrytëzoni teknologjinë e cila është disponim, të cilën ne as që kemi pas mundësi ta ndrojmë. Dhe me të vërtetë jepni ndonjë kontribut për rinin edhe mbahet mend diçka nga aktiviteti juaj dyvjeçar. Vetëm këtë kisha, thjesht një apel për të kaluar nga fjalët në vepra, sepse ajo mbahet mend, fjalët janë bukura, por fjalët janë si gjithmonë ajër. Ema Neshkovska, këshilltare LSDM-s, tha se disa herë ka kërkuar që të themelohet këshilli rinor lokal, pasi ka pasur edhe obligim ligjor. Od ova govornica nekoliko pati imam povarano opštinata da formira lokalen mladin. Nga kjo foltore, disa her kam kërkuar komunat të themeloj këshill rinor lokal, të caktoj person, zyrtar dhe për të rinj, të hap zyrë për të rinj në përputhje me ligjin për pjesmarje rinore dhe politika rinore. Kjo kërkes ishte rëndësishme për grupin e këshiltarve të LSDM-s dhe për mua personalisht si këshiltar e re, pasi komuna duhet të respektoj regulativat ligjore që kanë të bëjnë me mbrojtjen dhe të drejtat e të rinjve, por më rëndësishmja komuna duhet të kryoj hapsire për të rinj, ku ata do të diskutojnë mbi problemet dhe interesat e tyre. Këshilli rinor në Gostivar i themelohet pasi njëti për një kohë gjatë kishte pushuar së funksionuari. Këshilli rinor sa po formuar do të ketë mandat 2 vjeçar. Ndryshe, periudhën në vijim pritet të zgjidhet edhe kryetari dhe organet e tjera të këshillit rinor lokal.